Sot do të flasim për samitin e Triestës dhe për marrëveshjen e nënshkruar mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe atyre të Bashkimit Evropian, një marrëveshje e cila në fakt është komentuar në dy kahe të ndryshme, një palë konsideron historike dhe shumë të mirë për gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, nga ana tjetër duket një palë tjetër, pra e komenton si një strategji e Brukselit për të mbajtur të unifikuara vendet e Ballkanit të Perëndimor në kohën kur anëtarësimi i tyre në Bashkimin Evropian është larg. Për të komentuar të gjithë situatë, por veçanërisht edhe në Kosovë do të ndalemi pak për sa i përket zhvillimeve të fundit, me mua në studio është Arben Çejku, ish-ambasador, njohës shumë i mirë i çështjeve të rajonit, por gjithashtu dhe drejtuesi i qendrës për qeverisje të mirë, mirë se erdhët. Faleminderit. Zoti Çejku, ju si e pat këtë marrëveshje dhe në cilin grup bëni pjesë, në mënyrë të drejtë për drejtë tek skeptikët që mendojnë se kjo ishte për të, le të themi, për të mbyllur syt Ballkanit Perëndimor ta mbajnë kështu si me të mira, ndërkohë apo është historike vërtet se ky treg i përbashkët do të jetë të sjellë të mira për vendet si Shqipëria, Malizi, Kosova, Maqedonia e të tjerë? Në fakt, Bashkimi Evropian po përpiqet të ruaj optimizmin tek vendet kandidate, siç janë vendet e Ballkanit Perëndimor, përfshirë dhe Shqipërinë. Ne dimë që nga viti 2000 e këtej ka një përpjekje të herpashershme për të formatuar klubin e vendeve të Ballkanit. Kemi patur iniciativën e Europës Qendrore, ku ishin disa vende të tjera. Pastaj kishim samitin e Selanikut edhe kështu me radhë. Kemi ardhur deri tek nisma dhe tek procesi i Berlinit, ku kemi një vijshmëri tashmë, një traditë të re të krijuar në kuadër të procesit të Berlinit, pas takimeve të Berlinit, Vjenës, Parisit, kemi tashmë Triestën dhe natyrisht stacioni tjetër, siç u vendos aty, do jetë Britania e Madhe. Dhe jo pa qëllim kjo e fundit. Kjo uroj që mos jetë një ironi e euroskepticizmit, por gjithsesi le ta marrim me një sens realizmi këtë vendim, ndoshta është thjesht rotacion, nuk ka lidhje me backgroundin e krizave dhe problemeve që janë në Bashkimin Evropian. Pra, Bashkimi Evropian në vetvete po përpiqet të mbajë vendet e Ballkanit Perëndimor në vijën, në linjën e tyre të interesave për një integrim në Bashkimin Evropian, por duke dhënë edhe mundësi në një lloj frymëmarrjeje të problematikave që janë përreth Bashkimit Evropian, por natyrisht edhe brenda vendeve të Ballkanit Perëndimor. Shumë shpejt, zoti Çejku, doli ideja, në fakt ishte hedhur dhe më përpara, por një farë mënyre sikur u amplifikua më shumë pas kësaj marrëveshje, që kjo strategji ka qenë një plan i mirë përgatitur nga zoti Vučić, pra nga Serbia, për të rikrijuar një Jugosllavi të re, ose ish-Jugosllavinë e vjetër, por brenda me disa shtete të tjera përfshirë dhe vendin tonë. Ju e merrni si teori konspirative, apo ka diçka me bazë në këtë? Unë, me thënë të drejtën, e marr si përpjekje të sinqertë të Serbisë për të forcuar lidershipin e vet në rajonin e Ballkanit, pas një tërheqje ndoshta të pakuptueshme të rolit të Shqipërisë në rajonin e Ballkanit. Kemi një avancim të diplomacisë serbe dhe të marrëdhënies së saj me Bashkimin Evropian dhe me aktorë të tjerë rajonal. Sot ju sapo transmetuat edhe një lajm të një vizite shumë të rëndësishme të presidentit Vučić, i shoqëruar me disa ministra në Selanik, ku nënshkruan disa marrëveshje me një vend, jo thjesht një vend të rajonit, por me një vend të Bashkimit Evropian. Dhe fryma e procesit të Berlinit, dialogu i Beogradit me Prishtinën dhe marrëdhëniet e Tiranës zyrtare me Beogradin kanë ndihmuar për të rikthyer diplomacinë serbe në një faktor serioz në rajonin e Ballkanit, dhe shpeshherë Serbia promovon pikpamje dhe ide të cilat në një mënyrë ose një tjetër janë me beneficion për Serbinë. Kujtoj këtu që para disa kohësh, para disa vitesh, po ashtu Serbia promovoi në disa qarqe idenë e një Beneluksi ballkanik, apo idenë e temit një Vishegradi ballkanik, e kështu me radhë. Pra, është përpjekur her pas here të formatoj këto vende të mbetura jashtë Bashkimit Evropian, sepse është e bindur që në një format të tillë Serbia, për shkak të peshës që ka edhe si popullat, por edhe si fuqi ekonomike dhe pranë kufirit me Bashkimin Evropian, mund të tërheqë pjesën tjetër të mbetur të vendeve të Ballkanit. Do të kemi parasysh këtu që
Malizi, Kosova, por deri diku edhe Maqedonia kanë një performancë jo aq të lartë sa të rivalizojnë Serbinë. Ajo që mund të rivalizonte dhe ka rivalizuar në fakt deri kohët e fundit Serbinë ka qenë Shqipëria, e cila ka patur një marrëdhënie krejt tjetër me Bashkimin Evropian, pra ne në krahasim me këto vende kemi qenë shumë përpara. Do t'i Çejku që në farë mënyrë Merkel e ka të preferuar Vučić dhe jo Ramën, siç shush për fol para disa kohësh, po Brukseli po investon në një farë mënyrë që të jetë Serbia ajo që do të mbajtë unifikuar. Nuk shikoj çasti personale të Brukselit ndaj liderëve të rajonit, përkundrazi, por unë do thoja që Bashkimi Evropian, kancelaria Merkel dhe të gjithë faktorët e tjerë që masin zbatimin e reformave apo zbatimin e marrëveshjeve nisen nga ajo çfarë realizohet dhe jo nga çfarë ajo premtohet apo nga performanca personale e personazheve të caktuara. Nuk ka ndonjë preferencë ndaj zotit Vučić apo ndonjë lëkundshmëri preferencë ndaj zotit Rama. Përkundrazi, qëndrimi është i njëjtë ndaj vendeve të Ballkanit, por janë vendet e Ballkanit vetë dhe liderët e këtyre vendeve të cilët mund të bëjnë më shumë për vendet e tyre dhe unë mendoj që Serbia përpiqet maksimalisht të përfitojë çdo hapësirë që jepet në kuadër të procesit të Berlinit, por edhe në kuadër të marrëveshjeve të tjera. Më shumë, le të themi, si një ide politike apo ekonomike këtë krimin e një tregu ekonomik? Tani, nga termi duket ekonomik, por a është një qëllim politik më shumëti? Është më shumëti politik dhe është një përpjekje në fakt e Serbisë për të avancuar dhe për të marrë lidershipin e rajonit edhe në raport me Bashkimin Evropian, me negociatat. Ndoqa dhe qëndrimit e zotit Hane, i cili tha që ne po negociojmë dhe po bisedojmë me Malin, e Zi dhe Serbinë, ndërkohë që për Shqipërinë dhe vendet tjera latën e kuptohet që nuk po bisedohet fare. Kjo është e dhimbshme kur mendon që Shqipëria ka qenë disa hapa para Serbisë, pak vite më parë, dhe duhet ishte në fakt minimalisht në një rivalitet të pranueshëm të interesave strategjike të dyja vendeve, dhe unë pash që kryeministri e re e Serbisë, pra jo vetëm zoti Vučić, po edhe kryeministri e re e Serbisë, sapo emëruar dhe që mori pjesë në këtë summit, Brnabić ka zhvilluar një seri takimesh intensive në kuadër të summitit të Triestës, qoftë me Bankën Evropiane për Investime, Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, dhe institucionet tjera të rëndësishme me kancelaren Merkel dhe me faktorë të tjerë. Pra, agenda e Serbisë është një agendë shumë aktive në krahasim me agendën tonë, por e cila preferon të ndjekë një ritëm, por që ende nuk është aty ku duhet të jetë. Ka dhe diçka interesante në këtë mes, sepse kemi një Serbi e cila ka shtuar përpjekje diplomatike, siç po thoni ju, për të faktorizuar rolin e saj në Ballkan, ndërkohë nga ana tjetër kjo gjë është, le të themi, në një mënyrë komode për sa i përket Bashkimit Evropian, i cili nuk ka forcën për të rinisur politikat e zgjerimit fuqishëm, por nga ana tjetër kemi një Serbi e cila ka një marrëdhënie shumë të ngushtë me Rusinë. Në këtë rast, a është përfituar Rusia dhe vërtet Brukseli është kaq naiv sa të lejojë, le të themi, një përforcim edhe të rolit të Rusë në Ballkan në këtë moment, sepse duke pasur një Serbi kyçe, kemi edhe një Rusit që përforcohet. Në fakt, këto janë tema që do dua ndoshta edhe më shumë kohë për t'i trajtuar dhe për t'i sqaruar dhe për të leshikosin, por lidhur me atë që thatë ju për presionin rus rreth rajonit dhe marrëdhënien, themi ndoshta specifike me Serbinë, është pikërisht kjo që ndoshta e nxit edhe Bashkimin Evropian për të qenë më afër Serbisë, për ta afruar më tepër Serbinë në gjirin e saj, për të ndihmuar për kapërcimin e shumë pengesave që mund të ketë përpara Serbia për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, duke lënë anash ndoshta interesat dhe interferencat ruse. Natyrisht, unë nuk mund të them që të gjitha përpjekjet që bëjnë vendet fqinje, përfshi dhe Serbinë, për një avancim në implementimin e marrëveshjeve që bëhen, janë negative. Nuk du t'i shohim me negativitet, për aq kohë sa flasim për një Ballkan të integruar së brendshmi dhe një Ballkan të integruar në Bashkimin Evropian. Unë këtë e them jo nga këndvështrime armiqësore, po e them nga këndvështrime të interesave kombëtare dhe shqiptare dhe të shtetit shqiptar. A cënohen interesat tona në këtë rast? Nuk mund të shkoj deri aty sa them të cënohen, por në një farë mënyre kur shohim që nënshkruhen marrëveshje dhe projekte që ne nuk arrim dot t'i fusim në dorë. Për shembull, flitet për hekurudhën Bullgari Serbi apo Bullgari Maqedoni, por ndërkohë ne kemi thjesht 6 kilometra, 7 kilometra me Maqedoninë një hekurudhë që duhet ta kishim bërë,
apo projekte tjera, si që është edhe rruga Arbrit, nuk do kishte asgjë të keqe të përfshihej në projektet e summitit ose të procesit Berlinit, apo financimin është paftësia jonë, edhe në financimin e bizneseve të vogla, të mesme, apo çështjeve të tjera. Ajo që i ka munguar një farë mënyrë edhe këtij summiti ose post-summiti është një sëmundje ndoshta e pa justifikuar mungese e transparencës dhe informacionit që duhet jepet për publikun. Unë mendoj që ministrat përkatës që shoqëruar në kryeministrin duhet japin më shumë detaje se çfarë përmbajnë marrëveshjet dhe çfarë mund të përfitojnë shqiptarët nga këto marrëveshje. Po marr vetëm marrëveshjen ose mbështetjen që ka premtuar Bashkimi Evropian për bizneset e vogla dhe të mesme. Pra, shqiptarët duhet të dëgjonin sot se sa bizneset e vogla të mesme mund të kenë shansin për të aplikuar për një mbështetje financiare në këtë kuadër të këtij formatit të marrëdhënies së re, themi, ndër rajonale. Po ashtu edhe për çështjet e investimeve rrugore, është nënshkruar një marrëveshje për transportin edhe interkoneksionin. Pra, duhet të ketë më shumë, themi, më shumë detaje se sa përfiton Shqipëria nga këto marrëdhënie të reja edhe brenda këtij procesi. E rëndësishme është që Shqipëria të mos e humbë trendin e saj për përmbushjen e detyrimeve si partner i arshëm i Bashkimit Evropian, por nga ana tjetër parësore duhet të jetë edhe forcimi i ekonomisë së vendit tonë, bërja e ekonomisë së vendit tonë konkurruese për rajonin. Nuk ishte fare, nuk arrita do të shpjegoj edhe një lloj mos koordinimi me qeverinë e Kosovës, kur ne mbështetëm Serbinë për një marrëveshje që ishte për lehtësira doganore. Pra, gjithsesi ne në kuadër të rajonit nuk duhet të harrojmë se Kosova është parësore dhe pastaj vinë vendet të tjera, Maqedonia, Serbia, kështu me radhë. Pra, ne duhet të shkojmë në formate të tilla, duhet të shkojmë me një konsulencë paraprake, sepse çupa që bën mbledhjet e përbashkëta të qeverive dhe nuk arrin të konkretizojnë dhe konkludojnë për disa vendime që duhet merren në tryezat të këtij formati. Në fakt, neve formati. kishim shans që të ishim neve në vend të Serbisë, ishte vendi ynë, kishim shanse në gjitha samitet e bëra më përpara që të kishim konsoliduar një rol toni në vendet e Ballkanit Perëndimor, duke qenë se shpeshherë kemi marrë atë, le të themi, statusin e një vendi që ka stabilizuar marrëdhëniet në rajon. Dhe në një farë mënyre kjo do të na ndihmonte që kishim edhe Kosovën atë gjirin për të përforcuar më shumë për që ne ata që mund të drejtojmë këtë union të vogël brenda një unioni të madh. Qenë se jemi në një periudhë midis dy kabineteve, sugjerimi im do të ishte që Shqipëria të rikthejë rolin e vet në rajonin e Ballkanit dhe të rikonsiderojë një lloj qasje të re për fuqizimin e prezencës së saj, sepse është e natyrshme që Shqipëria ka pranë saj gjithmonë Kosovën si një faktor, ka pranë saj edhe Maqedoninë për shkak të faktorit shqiptar në Maqedoni. A mendon se ndikoi kriza që kishim neve, sepse ne kishim një krizë të brendshme, Maqedonia gjithashtu, Malizi gjithashtu, i vetmi vend që nuk reflektoi një krizë shumë të madhe ishte Serbia dhe për këto bëj besueshme. Gjithsesi ata i zhvilluan zgjedhjet e para, e dyta ky summitu u zhvillua në vijimësi të këtij kabineti që është aktualisht, pra që është një vazhdimsi e problematikave dhe ndoshta unë mendoj që duhet pak më shumë përpjekje për të realizuar këtë dhe natyrisht, kur shef atje që kryeministja serbe ose kryeministët e tjerë ose vendet e tjera përfitojnë më shumë fonde dhe mbështetje, dhe ne merremi, fjala vjen me atletet Adidas, edhe me lista, sa atletet e shqiptarit, po listat, për shembull, është një shfaqje që më lejo ta them, është një devijim nga institucionalizmi, pra unë kam respekt për gjitha përpjekjet e qeverisë për të patur një qasje të re ndaj publikut edhe për të dhënë mesazhin e përfshirjes së publikut në bashkëqeverisje, por kjo nuk mund të çedoj rolin e institucioneve dhe unë mendoj që çdo vendim duhet të merret nëpërmjet institucioneve. Prandaj edhe ne në samitet e tilla her pas here kemi dobësitë tona. Falenderoj që ishit në studio. Faleminderit.